Du aksioner, një shqiptar dhe një italian ishin personat që blenë një aparatur për gjimi për shërbrimin informativ të ushtëris, dërsa personi që yri në kontakt me dretorin ishte një një uri ti. Pa e përgjimit CDMA Interceptor u ble me një fond për 1.5 milion euro, teksa negociatat mundsojshë nga kompania shqiptare STS Albania, që dretore nga Ardian Hasanaj, i afrë me Juli Zyllën, ishtë dretori Shiut, dhe italiani Oscar Tino Nicola Roje. Lajme është publikuar së pari në të përdiqme shqiptara.com, ku burimet e saj saksojnë se edhe pse nuk ka pasur certifikatën e shqitjes, kjo kompani mori përsi për negocimin me një firmë izraelite. Dërka është mësojt se organi akuzën në krye qytet, nisi e për këto negociata, ndërsa kështë e marrë të dhëna para prake nga Ministria Mbrojdjes. Për gjatë kohës që shqiu dretoj nga Jullu Zyla, miku i ti Ardian Asanaj është partë të ju në këtë godin disa herë, ku madhi mundi të shiste disa paise përgjimi që vjojnë e të përdojnë nga kështë shërbim informativ.